Përshëndetje dhe mirë se vini në Biofolk. Këtë herë ndryshe nga emisionet e mëparshme që kemi pasur të ftuar këngëtar të njohur të këngës popullore, do të kemi një valltar, një djalë të ri në moshë por mjaft i talentuar. Ai është student në vitin e dytë për koreografi në Universitetin e Arteve dhe gjithashtu është edhe valltar pranë ansamblit të këngëve dhe valëve popullore. Do të jemi sot me Rej Berisha. Rej, unë të përshëndes dhe të falenderoj që i pranishem në Biofolk. Përshëndet, gëzohem, shumë falenderoj për ftesën. Më vjen mirë. Unë do të nisë bisedën mbi fillimet tuaja. Në fakt, pasioni për vallën, për kërcimin, ndoshta ti ke nisur që në moshë shumë të vogël me këtë rrugëtim. Të drejtën kam nisur që në moshën 6 vjeç, kam qenë tek qendra kulturore e fëmijëve. Jam angazhuar atje deri në klasën e 4-të. Dhe më pas më sugjeruan, nga që isha i gjatë të drejtën, më sugjerosin o do shkosh, më thoshin shpesh që shko për basketbol, për basketbol, për tash, jo, i thoshin nuk e ndija shumë vetën aty. Dhe më sugjeruan shkollën e baletit. Shkova tek shkolla e baletit, bra konkursin dhe mora vesh që e fitova, më gëzova shumë, nuk e ndija të drejtën se asnjë, nuk më shkonte në mendje që dhe ishte aq e vështirë, aq duhej goxha punë. Mora iniciativën dhe shkova. Vazhdova nisa shkollën e baletit, e punuar fort. Ju në fakt keni pasur trashëgimin nga dikush nga familja për vallën apo jeni ju i vetmi që e ndoqët rrugën? Un jam i pari. Un jam i pari, kam dhe vllajin që vazhdon dhe vllai dhe un jemi futur që të vëgjë në art. Vllai është për kitare këtu. Mbaroi bachelorin ka masterin. Edhe ne jemi pak a shumë të parë që po hecim deri tani. Ndërkohë që ju keni marrë pjesë në disa spektakle, siç mund të përmendë Virtuozët, ku keni shkëlqyer me talentin tuaj, po në fakt në baletin klasik modern, jo në popullore. Po. Si ishte si eksperiencë? Ajo ka qenë eksperienca ime e parë në skenë, tek TVK, e cila eksperienca e para, normalisht shumë emocione, çdo gjë ndryshe, nuk di, s'kam se ta përshkruaj, plus edhe të vegjël, ishte shumë më mirë, si eksperiencë e parë, ishte shumë. Se edhe valli apo baleti ka rrymat në lushpër pra baleti modern, klasik, kontemporan. Unë do të pyes si u gjinde tek valli apo popullore tradicionale shqiptare, pra një i ri që pasioni dhe ta kërcesh aq bukur. Të drejtën që tek shkolla baletit bëshim kemi valle popullore që kemi lënë, kemi vazhduar aty. Unë për herë kam pas shumë iniciativë, asnjëherë nuk e leja mas dorës, mund ta lëshim një ditë më pak, një ditë më shumë, për herë u përkushtoja shumë. Dhe në vitin e tretë, 2 muaj, 3 muaj para se mbaronte shkolla, ka qenë pandemia. Ne shkoshim, kam qenë unë me një shok, shkoshim tek opera, bëshim balet. Balet klasik u ushtronin. Duke bërë balet klasik, duke u ndruke dhomas veshës, derisa erdhi profesor Genci, edhe tha që dua të vi tek shkolla baleti, dua t'ju shikoj. Kush është ideja? I thash, mua iniciativën, thash, du të vi unë. Dua të vi, i thash, po i mora vet, i thash, isha shumë rritë e zemë, aq fort nga që 9 vite shkollë baleti, nuk mund të leja, po që i mora iniciativin, i thash, do të vion, do të aprovoj. Pastaj të nesë më shkova të kasambli, më pritën shumë mirë, gjithë emocion, nuk njifja as një, as profesor Gencin të ndrejtë nuk e njifja, se isha gjithë kozë balet klasik, balet kontemporan, isha shumë e fokusum. Kisha punuar 9 vite vetëm për ditë balet klasik kontemporan. Tërsa shkova dhe filloj duke më hynë zemrë akoma më shumë. Unë e kisha, si pasion e kisha shumë, po filloj duke më hynë akoma më shumë e më shumë. Tërsa, ja ku jam tani. Dhe jem me shumë fatë, sepse sot është vështirë për të gjetur një vend punë dhe për të angazhuar një institucion si që është Teatri Operës dhe Baletit, Ansambli Këngëve Valle Popullore. Pra talenti bëri që ju të punësoheni dhe t'jeni pra valtar në këtë ansambl në mjaft prestigjos. Po, të drejtën kemi punuar shumë, para dite mas dite që në fillim, kemi bërë koncerte, duke e njësër në shtator, të shka e tjilë, kemi bërë koncerte, kemi punuar 4-5 mua, kemi nëzirë nga 4 vale të ndretën, nga të gjitha trevat, dhe aty u pa talenti, më pa në gjithë, që në... Si të pritën valtarët e ansambli që janë me eksperiencë më të madhe për vitesh, disa edhe solistë të njohur, pra kur pa një ri pasionuar që ju bashku trupës të tyre? Të ndretën, si më kam pritur mua, nuk e di më tjerë, po më mua kanë qenë shumë, e i falenderoj të gjithë, sepse më kam përkra shumë nga fillimi, e vazhdojmë përkrajnë akoma. Ka qenë
Nuk e di, që në fillim, jam përkushtu me mu, janë marrë me mu para dite mas dite, profesori, profesor Gence e falendrojë shumë, sepse është marrë rrezikonisht shumë me mua, më ka inkurajo sa vjene më shumë që më thoshte vazhdo se do ecësh mirë, do ecësh mirë. Dhe më ofrua vendi punës, atani ja ku jam, jam. Ju në fakt do marroni për koreografi në Universitetin e Arteve, por do të vazhdoni rrugtimin tuaj me vallën popullore, besoj? Okej, shkollën po, na duhet gjithsesi sepse asnjëherë nuk i diet, shkolla duhet gjithmonë, shkolla lart, por që vallën nuk ka shanse më ta lej sepse është gjë puna kur e bën me zemër. E bëj e ndjehat punë, është profesioni që unë dua, kam punuar 9 vjet shkollë baleti dhe këtë profesion e dua edhe është që e arrita dhe ja ku jam sot. Rej, a keni ndonjë idhull në vallën shqiptare nga valltarët ikon? Të parin që kam njoft, në gjithë edhe që e kam takuar sa më pak, ka qenë Recepi. Mësër Recepi, rahmet pas. E kam takuar pak, s'kam pasur shumë mundësi që ta njoft, se kam qenë shumë i vogël, okay. Po që me sa kam parë vallet e prezenca, nuk ti, jam, kam qenë pa fjalë, ai ka qenë i parë që... Edhe besoj do të ndjekish modelin dhe i shembullin e ti. Do të ndjekë, do të përmirësoj, sa më shumë. Para pak kohësh, ansambli zhvilloi dhe premierën Zare, ku ju ishit solist kryesor në vallet të ansamblit. Si u ndjet pra në atë premierë si solist? Ajo ka qenë premierja ime e parë, aq e madhe, sa që falenderoj profesor Andrea Kukerin, koreografin që e ka krijuar. Sepse më mërë iniciativa për mua, në mënë isha me riu aty. Dhe u vendosi ti isha unë, solist. Okej, okay, fillim e mërë isha më duke gjë normale, po që sa vje dita ditës, për mendoja që kjo është, nuk është gjë normale, do t'i japë sa më shumë pun, do të punoja sa më shumë. Por që ka qenë eksperienca me madhe, sot për sot, e imja që kam dhe në sken, ka qenë gati një orë i gjusë shfaqe, nuk e di, isha pa fjalë edhe arrita që ta mbaj gjithë një orë gjysmë. Nuk e prisa as vet, po që me punë arrita. Si ishin përshtypjet, mbresat e publikut kur mbaroi shfaqja që takonin? Si u ndjeve? Ajo ka qenë emocioni më i madh, domethënë mas shfaqjes që vinë takojnë gjithë njerëz që nuk e prisin që do të flisnin, do të flisnin mua domethënë atë ditë, ka qenë nuk e di, aty kam ngel pa fjalë, i falenderoja të gjithë. Më thonin, s'kishim parë në iherë këshu, kishim ko pa parë, më kanë ardhë dhe meritat më të mirë dhe më thonë, që ja vlejtë. Unë fakt isha vetë në natën e dytë në salë dhe të ndoqja me vëmendje dhe ajo që vurare më shumë përveç deputimit në skenë të valës, ju kishi dhe një interpretim shumë të bukur me shikim, pra qoftë me kontaktin me valtarët e tjerë, pra si ishte vetëm deputimi, pra kërcimi, por edhe interpretimi bukur në skenë. Ndoshta kjo është një veçantie juaja. Tek pjesa e interpretimit, me sa kam marrë vesh unë nga fillimi deri tani tek vallja në vazhdim, publiku edhe njerëzit e tjerë që na shikojnë nuk i kuptojnë dot lëvizjet tona, kuptojnë se vetëm një profesionist mund t'i kuptojë që shikoj ky e bëri gabim, shikoj si u ngatrosh, shikoj. 7% 8% e punës është figura, pamja. Është për mënyra si artikulon, lëvizjet, çdo gjë, shikimi është për mua është kryesore, ajo është e para, pastaj lëvizjet janë okay, normalisht kryesore, po nga i profesionist që dallohen më shumë. Rej, çfarë ndjesie të jep kostumi tradicional popullor i çdo treve kur e vesh dhe deputon në valle? Çdo trev ka atë cilësinë e vet, tropoja është më burrërore, do të thjesht varet, ka momente më egër, ka momente më çildre në fytyrë. Jugu po ashtu më pak, Shqipëria mesme, secila ka ato specifikat e veta, por që më mësuar bashkohemi të treja. Mund të ndarësh edhe diku në fakt tek java e kulturës kineze, ishte një koncert në bashkëpunim me ansamblit të këngëve e valleve me një trup valltarësh të Kinës, të ardhë nga Britania Madhe Kinesë. Si ishte si eksperiencë, sepse ju deputua dhe vallet tradicionale kineze bashkë me ta? Po, ishte eksperiencë e bukur normalisht, janë eksperiencat veçanta, sidomos, vinë nga Kina. Edhe gjithë ato prova, gjëra, e një gjë që si kemi provu ndë i herë, dhe lëvizjet, është një eksperiencë shumë e mirë për ne që mund në hynë punë, dhe më vonë. Asnjëherë nuk e di. Tani kush e kishte më të vështirë për të mësuar vallet, valltarët kinezë vallet tona apo ju vallet tradicionale kineze? Secila ka atë veçantësinë e vet, po që
Për shtatë, mundon për shtatë, po të dy janë shumë vështira normalisht. Asnjëri nuk e mëson dot aq shpejt, do në muaj që të mësohet. Ansambli këngëve e Valle Popullore ka shkuar edhe në turne jashtë vendit. Keni pasur shansin të shkoni në ndonjë turne me ansamblin? Turneu im i parë, edhe rruga e parë të drejtën që kam bërë jashtë, ka qenë me ansamblin rreth 4-5 mars, kemi qenë në Dubai. Ajo ka qenë experience, domethënë, është gjë që nuk e prisin kur na thonin që shkohet kemi experience, kemi një shfaqje për të dhënë atje në Dubai, kështu kështu, nuk e besonin. Nuk na shkonte më jashtë, do shkonim deri atje. Por që na kanë pritur shumë mirë, e dolëm me sukses, u dha shfaqja, gjitha ka e cërë gjë mirë. Je vetëm 19 vjeç, mos gaboj po. Me një sukses të jashtëzakonshëm, përveç talentit tuaj, ku t'ja dedikoni tjetër këtë sukses? Të ndrejtët familja në ratë parë që më kam shtet, në mos maja, qura më qenë që 6 vjeç. Kam shkuar me mamin, tek qendra kulturore e fëmijëve. Nuk ja arroj të ndrejtën, është e ndini vetë si nëna, që gjitha nëna më kam pështet që kalamat deri tani e vazhdojnë me pështet akoma. Edhe normalisht do të vazhdoj sa më shumë, do hec, ja dola deri këtu ku doja, që më shtolli shkolla, po do të vazhdoj akoma më shumë. Dhe në të vazhdim, keni do një projekt tjetër që prisni qoftë me ansamblin apo dhe privat? Projekte, tani për tani jemi në prova, po që projekte akoma nuk kanë dalë. Nuk ka dalë lista, po që presim shumë shpejt, besoj se kemi, duke si në Maqedoni, supozoj. Po përgatitemi, mas koncertit edhe në nëntor janë trimat e Jotbinës, që është dënë vite më parë, me sa kam parë dhe se nuk dhja shumë informacion. Dhe janë vale shumë të rënda, shumë... Mund të rëjë shumë suksese dhe se fundi edhe një përshëndetje për ato që po na ndjekin në Biofolk nga Rej Berisha. Përshëndet gjithve, shumë faleminderit. Unë jam Rej Berisha. Shumë faleminderit që më thuat në Biofolk. Faleminderit, kënaqësi dhe suksese gjithmonë. Shumë faleminderit.